Lavdin dhe falenderimet i takojnë vetëm Allahut Gjeleshanuhu. Bekimet dhe salavatet qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij dhe për sahabët, po ashtu edhe për ata të cilët ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e Allahut Gjeleshanuhu deri ditën e gjykimit. Vëllezër, çështja e riskut është një çështje që neve shumë na preokupon. Por njeriu duhet të di se është e robi Allahut fuqiplot dhe se ka një Zot i cili atë e ka kriju dhe ja ka garantu riskun. Prandaj njeriu duhet të besoj, siç thot Allahu Xhaleshanuhu në Kur'an: "Wa ma min dabbatin illa 'ala Allahi rizquha." Çdo krijes që lëviz, ajo e ka rrezkun për Allahut fuqiplot të garantuar, të caktuar. Prandaj njeriu nuk duhet shqetësohet. Po çfarë duhet bëj? Duhet bëj vetëm përpjekje. Libri Allahu Xhaleshanuhu është e përplot ajete që flasën për një gjë të tillë, por muslimanët sikur e anashkalojnë apo i anashkalojnë këto ajete kuranore dhe mendojnë se risku është në duart e krijesave. Ja që bëjmë një përshkrim vetë vetës tonë se kush jemi ne. Ju të gjithë e dini se fillimi jonë është një pik ujë i ngjizur. Pastaj ajo pik ujë është ndru në gjak, pastaj në mish, pastaj jeshtë dhonë edhe eshtrat, edhe eshtrat që mbushur me mish, dhe kur i ka bë 120 ditë Allahu fuqiplot, atëherë e bën që ajo copë mishi apo ai uji i ngjizur të mund të dëgjoj, të mund të sheh, të mund të lëviz. Pra ku ishe ti, apo ku ishin ato krijesat në të cilët ti po mbështetesh se ato të japën riskun? Mbikëqyrja dhe kujdesi dhe krijimi ishte nga Allahu fuqiplot. Prandaj edhe ai të thotë se riskun unë e caktoj, ndërsa prej teje pritet që ti të bësh përpjekje vetëm. Ju të gjithë e dini se njeriu kur është në barkun e nanës, Allahu fuqiplot i cili e ka kriju atë krijes në barkun e nanës, ai kujdeset dhe ka bërë që një derë të riskut që ka hapë. Ajo derë e riskut është në përmet kërthizës e merë ushqimin, ashtu? Ushqimin dhe atë pa kur një farë përpjekje nga ai. Në më thënë e merë në përmjet nonës, ushqimin që e ha nona, ajo të më thënë shëndrohet, e dini, edhe kalon, edhe ushqehet, edhe fëmijë. Pra, Allahu fuqiplot, aq i mëshirshëm është për njeriun, sa që e ka bo, pasi që ajo është i pamundur, a ka bo që ai të ndjehet i lirë edhe i kënaqur në barkun e nanës së tij, dhe i ka bo diastuke. Kështu që herë një anën, njërën anë mbështetet e herë në anën tjetër të veshkve të nanës së tij. Në më thonë, mos ndihet keqë,
Pastaj njeriu, kur vin koha që del, Allahu fëqiplot, ashtu e ka bëj që ai, kur del në këtë bot, të qaj. A thu val, pëse qanaj? Dikush mendon se normal prej klimës, që ka qenë brenda në barkun e nonës dhe klima jashta, në më thonë ndryshon edhe ajri apo oksigjeni që futet në trupin e ti e bën në më thonë që aj të qaj, të jetë i shqetësuar. Por si kur të ishte vetëm ki shkaku, atëherë aj do të qalte vetëm një herë. Por ne dim se aj qalë edhe vazhdo në qaj, ha? Vazhdimisht. Kjo çka do të thotë? Kjo do të thotë se tani ati i bëhet me dije se prej botës së barku të nonës, ku ati ishte rahat, pa, dhe riskun e merte pa kur një farë lëvizje, tashmë kalon më një botë tjetër, e cila është bota e përpjekjes, dhe bota e mundimeve. Edhe prandaj ai ndihet, do të thonë jo i rehatshëm. Por duke marrë parasysh se njeriu ka një Zot i cili ai e ka kriju dhe ai kujdeset për riskun e tij, thot unë ti kur ishe në barkun e nanës tënde, të hapa një dyrë, një dyrë. Një derë të riskut, tash do t'i hapi më tepër. Më tepër derë të riskut do t'i hapi. Adhaj, kuptohet do më thonë, fillon me ushqim, fillon me pije, fillon të lëviz edhe kështu më rrath. Pastaj njeriu, kur vind koha që të vdes, edhe kalon botën tjetër, nëse ka qenë kuptohet besimtar i mirë, Allahu fuqiplot i thot, tani do t'i hap ty, nuk e nevoj për përpjekje, do t'i hap 8 derë, ato janë 8 derët e xhenetit, për risk, për furnizim, pa kur një farë përpjekje prej vetës tënde. Pra, normal, ne kina parasysh, se duhet përpjekje, por mbështetjen duhet të kena të Allahun Xhëlalushanu. Me marë të analizojmë vetën tonë, neve na del llogaria katastrofë. Do thënë na del se bindjen e kina të njerëzit dhe të krijesat. Jo, bindja për riskun është të Allahun Xhëlalushanu, ndërsa Allahun Xhëlalushanu ka urdhru që ti të përpiqesh, se ndo njëherë të jedin, ti ngan, ngan, me të madhe, por nuk del asë gjo për asaj. Por ndo njëherë, nuk ngan, nuk them se nuk duhet me nga, por nuk ngan, edhe risku në ki afër, dikund. Pra, parimi është që ne të përpiqemi, dhe të dim, 100% se risku vjen nga ana Allahut fuqiplot. Va tregoj një rëfim me Hazreti Ibrahimin. Allahu Xhëlalushanuhu çështjen e riskut nuk ka bë dallim. Kullen numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik. Edhe ata që jenë besimtar, edhe ata që nuk jenë besimtar, unë do t'i furnizoj. Kjo është e prejë. E ka kriju, po, edhe risku një ka sirë, një ka caktu. E tash, çështja e xhenetit dhe xhenemit, është diçka tjetër. Prandaj, Allahu Xhëlalushanuhu nuk bën dallim në rrezik, po. Nëse i bën ibadet Allahun Xhëlalushanuhu e falenderon të ashto,
Por riskun që e ke të hash, që e ke do më thonë, të shfridzojsh atë, atë do të jep Allahu Gjeleshanu. Të Hazret Ibrahimi a.s. si që dini ka qenë shumë bujarë. Për cilët se ai gati se asë njëherë nuk ka hëngër vetë ushqim. Edhe zakonisht ka dalë para derës, derisa ka gjithë do një musafir, do një uthtar, apo dikush që do të shoqëroj në ushqim, nuk e ka lanë, nuk ka hëngër, derisa ka gjithë. Një ditë nuk vinë asë kush, se një asë këndë, gati se kalojnë tre ditë e shqetsohet shumë. Se ta njetën, vazhdimisht dhe më thënë me të tjere dhe kam. A dhe kur, pas tre ditve, vinë një person. A dhe ki shumë respekton, gëzohet shumë Hazret Ibrahimi, a dhe fillon të përgatit që ushqimi. Në fillim, kuptohet, e ndezën zjarin. A dhe aj, kër e ndezën zjarin, ki musafiri që ka ardhë, ki i bën sesh dhe zjarit. Ka kom zjarputist. Ibrahimi a.s. kur e vërën në gjëtë të tijë, thot, ti, qka bën? Thot, që unë thot që më zjarputist, e bëj i badet zjarë, atë e që i zotë. Si, atë e që unë zotë, edhe e përze. Por Allahu fuqiplotë, i cili është Razak, furnizues, që nuk bëhë dalim në risk, Allah fuqiplot i thot Ibrahim, jo ashtu, do të shkojsh, do të athyrish, edhe do të hani bashk, pa marë për asyrish se a i ka besim tjetër. Edhe, nga rendën pasati, e zetë diku, e lutën me zi se e këthem. Pasi që hanë e përfundojnë, edhe niset e përçku, i thot, do të pyjes, do të diçka. Qka? Thot, që të bëri, që të shtyje ti që të vish, pasi që më përzune, edhe njëherë të vish të më thrasësh që të hamë bashk. E thot, unë jam pejgamberi Allahut. Allahu thot, mu më qertoj, se veprova ashtu do më thonë me ty. Edhe më tha, o Ibrahim, unë ati që 70 vjetë risku një japë, asë një herë nuk e kom harru, asë që e harroj. Edhe pse aj, mua nuk më bën seshde. Aj i bën seshde zjarit. Por çështja i badetit është diçka tjetër, e besimit çështja e riskut është diçka tjetër. Pra, mos bën dalim në risk. Ju e dini se kjo që është nga tru, se, dhe më thënë, ka probleme me riskon, kjo nuk është nga tru se Allahu Gjeleshanuhu nuk jep risk. Është nga tru sepse dora e njeriut ka ndërhin. Dora e njeriut. Ndërsa njeriu në Allahu Gjeleshanu e ka bo të vullnetëshëm. E kini parasysh, të vullnetëshëm. Edhe prandaj do më thonë janë të ngatru me punët. Pra, ne atë që duhet të dim është se risku, është i caktuar nga Allahu Gjeleshanu dhe ne duhet të përpiqena për të sjellat, ndërsa aj është i caktuar. Pra, kjo ishte se i përket të hybës e sëshme, ela inni ahsana al-kalamu ablagha al-nizam kalamullahi al-malik al-aziz al-mannan.